Në shkollën Qemal Haxhi Ezani u zhvillua një takim me kryetarin e bashkisë Gledjan Latja dhe drejtuesit të Fondacionit për Ballkanin Perëndimor. Shoqëria e hapur për Shqipërinë Andi Dobrushi. Qëllimi i këtij takimi ishte diskutimi i projektit Integrimi i pakicave etnike rome dhe egjiptiane përmes arsimit dhe punësimit, mbështetur nga programi Inclusive Edu Jobs i financuar nga BE. Latja theksoi rëndësinë e këtij projekti duke vënë në dukje se bashkia dhe fondacioni kanë punuar së bashku për të mbështetur shtresat më në nevojë dhe minoritetet. Si sa herë që vim në shkollën Qemal Haxhi Ezani, po edhe sa herë që kemi aktivitete për të folur për integrimin e minoritetit rom dhe atij egjiptian. Kemi pasur shumë projekte